Lanë mësimin dhe ju bashkuan protestës kundër vendimit Komisionit Disiplinës së UEFA-s për ndeshjen Serbi-Shqipëri. Qindra nxënës të shkollave të mesme në Lezhë marshuan në bulevardin kryesor të këtij qyteti, duke kërkuar drejtsinë e munguar dhe për t'i thënë jo racizmit. Në pankardët e tyre dalloi qartë zgënjimi për vendimin e UEFA-s, ndërsa shprehen se kërkojnë të kulturohen me idenë se drejtësia është e barabartë për gjithë. Për të kërkuar të drejtat tona të cilat janë namuhuar dhe në ndeshjen Serbi-Shqipëri. Jemi një rini e cila kërkojmë të kulturojmë me idenë se këtu ka drejtësi. Ne kërkojmë shumë nga Europa dhe nuk është ky shembulli që ne kemi kërkuar gjithmonë. Do të thënë ne presim të jemi pjesë e Europës, por jo me këto kushte. I bëjmë thirrje UEFA-s të vërë në vend drejtësinë dhe të rikthejë futbollit dinitetin. I bëjmë thirrje shtetit shqiptar të mos lërë në harresë dinitetin e shkelur të kombit dhe kombëtarës shqiptare. Të rinjtë e Lezhës shprehin respekt dhe mirënjohje të thellë për kombëtaren shqiptare. Evropa t'i japë rinjës shqiptare shembullin që drejtësia funksionon dhe të gjithë së bashku në një zë jo racizmi. Marshimi të rinjve lezhian ndaj vendimit të UEFA-s për ndeshjen Serbi-Shqipëri ka përshkuar dhe pjesën më të madhe të rrugëve të qytetit, ndërsa është monitoruar dhe nga forcat e policisë.